Shqiprim Arifi, kryetari i shkarkuar i komunës së Preshevës, e cilëson të dhunshëm shkarkimin e tij nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Arifi u shpreh se nuk ka pasur asnjë procedurë ligjore apo njoftim zyrtar në lidhje me shkarkimin e tij dhe nënvizoi se prej disa kohësh Vučići ka kërcënuar shqiptarët e Luginës së Preshevës. Sipas Arifit, fakti që njerëz të afërt të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti janë emëruar me mandat teknik në komunë tregon se ai dhe Vučić po bashkëpunojnë hapur. Është një shkarkim i dhunshëm pa procedura ligjore, nuk ka pasur asnjë njoftim zyrtar. Ka qenë në mesnatën e pardjeshme. Vučići ka vendosur shkarkimin e kryetarit të komunës. Vučići ka kërcënuar shqiptarët e Luginës së Preshevës për gjoba nga gjykata për vendosjen e flamurit shqiptar në komunën tonë. Pastaj brenda 24 orëve unë shkarkohem. Është hakmarrje e një autokrati si Vučić për të na mbyllur gojën për të drejtat tona. Në politikë nuk ndodh asgjë rastësisht. Gërshetohet publikisht bashkëpunimi i Kurtit me Vučićin. Kjo është gërshetuar dhe del haptazi. Janë të gjithë njerëz të afërt të Kurtit, por edhe të Vučićit. Kësaj here bashkëpunimi del haptazi, theksoi Shqiprim Arifi.